e gjithë vëmendja për qytetarët. Ndaj jemi angazhuar plotësisht në mbrojtjen sociale për çdo qytetar në nevojë. Ndihma ekonomike është rritur 2 deri në 3 fish. Akordojnë subvencione shtesë për çdo fëmijë që ndjek shkollën e çdo fëmijë që vaksinohet. Për të plotësuar formularin e aplikimit për ne, ju duhet të paraqiteni pranjësisë tuaj administrative nga data 1 deri në datën 10 të çdo muaji. Mjafton vetëm të keni me vete kartën tuaj të identitetit. Kujdes kur aplikoni. Deklarimi rrem ju përjashton për një periudhë 6 mujore nga skema. Paketa e përfitimeve sociale i vjen në ndihmë qytetarit duke marrë pagesë falas për energjinë elektrike, librat falas, pagesa parashkollor dhe arsimin e detyrueshëm për çdo vaksinë, bursë shkollimi, subvencion strehimi, vizitë mjekësore falas, ribursimi i ilaçeve, punësim dhe formim profesional. Tani babit i duhet të gjejë një punë. Ndihma ekonomike siguron mbrojtje sociale për familjet në nevojë kur janë në vështirësi, por zgjidhja është reintegrimi social nëpërmjet aftësimit profesional dhe punësimit.